Ditën e anë do të rihapen shkollat pas një mbyllje një javore për shkak se juglindja u përfshin nga një moti acart me temperatura mjaft të ulta deri në minus 12 gradë si dhe rasteve të shtuara të COVID-19. Burime zyrtare bin me tje se mësimi do të rifiloj me të njëtat skenare si që ka qënë para mbylljes ku nxënësit e ciklit fillor nga klasa e parë deri në të pesë e zhvillojnë mësimi në shkollë. I njëti skenar është edhe për maturantë, ndërkohë mësimi për klasat e 6 deri në klasën e 11 do të vijojë i kombinuar pra online dhe në shkollë. Ndërkohë do të vazhdojë mësimi online në shkollat e mesme që ndodhen në zonat e riskut të lartë. Në qarkun e Korçës vetëm Pogradeci është cilësuar si zonë me risk të lartë. Në këtë bashki janë 1500 nxënës në 3 gjimnaze, 2 në qytetin e Pogradecit dhe 1 në fshatin Buçima, të cilët do të zhvillojnë mësimin përsëri online deri në një vendim të dytë nga ana e Komitetit Teknik të Ekspertëve të Shëndetësisë, të cilët do të rivlerësojnë situatën në datën 25 shkurt, ku dhe do të vendosin nëse do të ketë masa shtesë apo lehtësi masash. Ndërkohë, mësimi tek gjimnazet e bashkisë Korçë, Kolonjë dhe Vol do të zhvillojnë një lloj. Në qarkun e Korçës janë 23.870 nxënës në sistemin parauniversitar.